Unë them të ngrihem që me natë, të bëj ndonjë sevap. Ti tërë natën, zgjen rehat, po flem mbi taksirat. Unë të jap dorën, të afroj dhe ty në punën time. Ti ma merr krahun, ma copton, ma bën një mijë thërrime. Unë jap e jap e të ndihmoj, dhe nuk e dua sherrin. Ti ëndërron e ëndërron, si të ma nxjerrësh themelin. Unë propozoj të jemi bashk, të lidhemi për punë. Ti thua, unë të bëhem ti, e ti të bëhesh unë. Të gjej në rrugë, të nxjerrë në mal, në mal e maj malit. Ti më një zgur, shkëmbej një zal, heth lumin, godet kali. Të marrë për qenq, e të afroj, të mbaj në sqetull. Ti si një gjarpër më kafshon, mi nxjerrë sy e vetull. Kështu nda kjo histori, kështu qenka kjo pun. Veç ti, jet ti, do mbetesh ti, dhe unë, do mbetem unë.